Përshëndetje nxënës, ja ku takohemi përsëri me një mësim të ri. Sot do flasim për mjetet tradicionale dhe mjetet e reja të informimit. Në këtë mësim ne do të trajtojmë mjetet e informimit, mjetet tradicionale dhe të reja të informimit, mjetet e reja të informimit, gjuha dhe informacioni e pamjeve med informacioni i pamjeve, media dhe mitet e tyre. Vazhdojmë me pjesën e parë që ka të bëjë me mjetet e informacionit. Çdo epokë ka pasur mjetet e saj tradicionale dhe moderne të informimit. 100 vjet më parë radioja po shfaqej gjithmonë e më shumë si mjeti modern i informimit, përkundrejt gazetës. Para 50 vitesh, televizioni, qeverisia që po zëvendësonte radion dhe sot kemi internetin. Kur flasim për mjetet tradicionale dhe moderne të informimit, duhet të kuptojmë se zhvillimi teknologjik bën që ato të jenë gjithmonë në një proces transformimi dinamik. Si mjetet tradicionale, ashtu dhe ato moderne të informimit, synojnë gjithmonë informimin e një numri të madh njerëzish. Tërësia e mjeteve quhet mass media. Termi mass media përbëhet nga fjala mass, që do të thotë se i drejtohet një publiku të gjerë, dhe media, që në latinisht do të thotë mjet. Pra, media është një mjet që synon komunikimin e informacionit. Mjetet tradicionale të informimit. Mund të duket e çuditshme, por mjeti më tradicional i informimit është pikërisht mënyra elementare e komunikimit, që është akti i të folurit. Komunikimi nëpërmjet fjalës ka qenë dhe vazhdon të jetë mjeti më tradicional i komunikimit në shoqërinë tonë. Me shpikjen e shkrimit, komunikimi mori një karakter tjetër. Shkrimi mundësoi jo vetëm përmirësimin e dijeve, por edhe zhvillimin e tregtisë dhe të shteteve moderne. Për shkak të zhvillimit të internetit, disa mjete komunikimi masiv janë kthyer tashmë në mjete tradicionale të informimit, siç janë gazeta, radio dhe televizioni. Gazetat e para janë botuar në mesin e shekullit të 16. Zhvillimi i tyre mori një hov shumë të madh pas revolucionit francez dhe pas revolucioneve kombëtare të mesit të shekullit të 19. Përhapja e gazetave në këtë periudhë përkon me mbështetjen e lirive dhe të drejtave të njeriut, ndër të cilat spikati pikërisht liria e fjalës. Gazetat e shtypura janë edhe sot e kësaj dite një nga mjetet e informimit tradicional më të përhapur në botë. Gazeta që botohen çdo ditë quhen të përditshme. Këto dhe gazeta shkërkojnë shumë burime, si financiare, ashtu edhe njerëzore, për të përballuar fluksin ditor të informacioneve dhe për të përzgjedhur lajmet që do të botohen ditën e nesërme. Radio mundëson transmetimin e programeve audio, pra me Z. Emisioni i parë radiografik është transmetuar në vitin 1914 në Belgjik. Radio e parë shqiptare ishte Radio Tirana, e cila i filloi transmetimet me 28 nëntor 1938. Radio vazhdon të mbetet një mjet i informimit tradicional ende shumë i ndjekur në botë, sidomos sot kur programet e saj mund të ndiqen edhe nëpërmjet internetit. Televizioni mundëson transmetimin e programeve audiovizuale, pra me zë dhe figurë. Data 26 janar 1926 shënon transmetimin e parë publik televiziv në Londër. Sot, transmetimet televizive mundësohen nëpërmjet teknikave të ndryshme. Kemi transmetime tokësore, satelitore, kabllore.
Teknologjitë e fundit kanë bërë që transmetimi të jetë gjithmonë e më cilësor. Nga ana tjetër, televizioni mund të ndikojë negativisht në rritjen e fëmijëve, pasi qëndrimi me orë të zgjatura përpara televizorit ka pasoja negative si fizike ashtu dhe mendore. Një nga problemet më të mëdha është pikërisht mbipesha. Prandaj nxënës të dashur, limitoni sa më shumë kohën para televizorit, përpiquni të lexoni një libër ose të krijoni aktivitete të ndryshme fizike me bashkëmoshatarët tuaj. Vazhdojmë me mjetet e reja të informimit. Interneti është një mjet informatik i hapur për publikun që nga fillimi viteve 90. Lehtësia e komunikimit nëpërmjet internetit është e padiskutueshme. Njerëzit kanë mundësi jo vetëm të vizitojnë faqe interneti, të japin opinione lidhur me çështje të ndryshme dhe të kërkojnë materiale të ndryshme të karakterit informues dhe argëtues, por edhe të kthehen në aktor të tij, duke krijuar faqe interneti ose një blog personal. Faqja e internetit mund të përkufizohet si një element përbërës i rrjetit me një adresë të caktuar, pra një domain nga anglishtja. Faqja e internetit mund të përmbajë informacion në trajt të shkruar, tekste të ndryshme, të regjistruar, siç mund të jenë regjistrime me z, por edhe regjistrime me z dhe figurë, imazhi, që është fotografia. Si dhe të jetë në trajtën e referencave për faqet e tjera interneti, si për shembull lidhjet me linqe. Gjithashtu, disa faqe interneti mundësojnë ndërveprimin, që do të thotë se përdoruesi mund të luajë rol aktiv, për shembull, duke komentuar ose duke hedhur në qarkullim një video në faqe e internetit. Për këtë arsye, faqja e internetit quhet shpesh multimedia. Ndërveprimi mund të realizohet nëpërmjet botimit të një materiali në faqen e internetit. Nga anglishtja, ne themi upload, ose nëpërmjet shkarkimit të materiali në faqja e internetit, të cilën po prap nga anglishtja ne i themi download. Si faqe interneti, klasifikohen edhe blogjet, të cilat kanë një karakter më personal dhe krijohen dhe administrohen nga një njeri ose nga një grup njerëzish që kanë pasione të përbashkëta, të cilat i përkrajnë përmes veprimtarisë në blogun e tyre. Sot, rreth 46% e popullsisë së botës ka mundësi të shfrytëzojë shërbimin e internetit. Teknologjia ka bërë të mundur që si radio ashtu edhe televizioni të transmetohen edhe në internet. Gjithashtu, gazetat tashmë e kanë të domosdoshme të botohen edhe në versionin elektronik, pra botimin në adresë përkatëse në internet, në mënyrë që të jenë sa më afër përdoruesve dhe të sjellin sa më shpejt lajmin. Vazhdojmë me gjuha e informimit dhe e pamjeve, media dhe mitet rreth tyre. Si pasoj e përhapjes masive të medias në të gjitha format e sipër përmendura, ekziston një rrezik i vërtetë i informimit të një realiteti tjetër mediatik, i cili nuk përkon gjithmonë me të vërtetën e fakteve. Kështu, transmetimi i pamjeve nga aksidentet rrugore dhe denduria e raportimit të tyre në televizion krijojnë përshtypjen se të tilla ka pasur shumë më pak më parë dhe se numri i tyre është shtuar kohët e fundit. Pra krijohet një përshtypje e gabuar se situata është përkeqësuar. Faktikisht aksidente rrugore ka pasur edhe para se të sigurohej një mbulim mediatik i tyre, i cili nga ana tjetër ka një merit mjaft të madhe për sa i përket sensibilizimit të opinionit publik dhe të autoriteteve publike. Ndërgjegjësimi për situatën e shtyn të parët të tregojnë sa më shumë kujdes në rrugë dhe të dytët, pra ata që japin, që përdorin rrugën,
të marrin masat parandaluese që këto aksidente të shmangen maksimalisht. Gjithashtu është vënë re se media mund të influencoj negativisht, duke ngjallur panik në popull. Pas atentateve terroriste të Parisit në 2015-ën, shumë institucione mediatike ndërkombëtare, në mbështetje të disa politikanëve, mbajtën qëndrim kritik ndaj përkatësisë fetare dhe jo ndaj gjestit të atentatorëve. Si rrjedhoi, shumë njerëz krijuan idenë gabuar se rreziku vinte nga feja dhe jo nga veprimet ekstreme të disa personave. Një mbulim i tillë mediatik mund të mbjellë fare në urrejtjes mes njerëzve. A i ndihmon gjithashtu në krijimin e një iluzioni se atentate të ngjashme me autor të tjerë dhe për motive nga më të ndryshmet nuk janë kryer ndonjëherë më parë. Media ka mundësuar bashkimin e njerëzve në përbot në përmjet komunikimit. Nëse institucionet mediatike do të shpërdoronin detyren e tyre, kjo do të mund të sillte përçarje mes njerëzve. Prandaj është shumë e rëndësishme të klasifikojmë informacionin që ne marim në përmjet burimeve të ndryshme të informacionit dhe mbi të gjitha të kemi qëndrimin dhe mendimin ton kritik në lidhje me situata apo çështje të caktuara që ne mund të dëgjojmë apo mund të lexojmë në media të ndryshme. Mirë, ky ishte edhe mësimi i ditës për sot. Si detyrë keni mendimin kritik, ushtrimi 2 në faqe 163. Gjithmonë ju sugjeroj të lexoni mësimin me shumë vëmendje, ta mësoni atë sa më mirë që të jetë mundur. Mbi të gjitha, mësojini mësimet për të qenë të informuar rreth çështjeve të caktuara. Faleminderit dhe miropafshim.